kur një skuadër vite me radhë merr pjesë në gara, kjo do të thotë se në te ka njerëz të cilët e duan këtë skuadër dhe punojnë në me përkushtim qoftë edhe në garat e ligës komunale apo ato rajonale, siç është rasti me ekipet që luajnë në ligën e tretë. I tillë është edhe klubi i futbollit Gradeci nga Gradeci, një skuadër e cila është themeluar para plot 37 viteve. Klubi i futbollit Gradeci me përfundimin e pjesës vjeshtore të kampionatit për çdo vit organizon një ndeshje reviale me veteranët e vetë të cilët janë edhe përkrahësit më të mëdhenj të kësaj skuadre. Një takim i tillë ndodhi edhe ditë më parë kur në një ndeshje të futbollit përball ishin ekipi që ka garuar në sezonin vjeshtor dhe veteranët e klubit dhe kjo ishte një festë vërtet për këtë skuadër. Unë mendoj se këto takime me siguri që janë me qëllim të inkurajimit dhe të zhvillimit të idejës edhe përfitimit të vullnetit të rinjve për të parë se sporti është një prej angazhimeve kryesore më të rëndësishme, domethënë rekreative dhe kulturore, ka karakterin e takimit të njerëzve, njoftimit të njerëzve dhe ne mendojmë se me këtë qëllim e afirmuam sadopak atë pjesë të sportit të cilin njerëzit tanë në përgjithësi mërgjimtarët ose qoftë vendasit e fshatit Gradec, të cilët pa ndërprerje japin përkrahje klubit futbolistik duke filluar prej sakt nëse nuk gaboj 1977 e këndej, do të thotë janë plot 34 vjet. 37 vjet dhe kjo është një çështje të cilën mendojmë se do të duhet edhe më tej ta kultivojmë si të tillë, ndoshta edhe me gjeneratat, sepse para lojës tonë ishte edhe gjenerata e juniorëve, domethënë ata më të vegjëlit. Dhe në këtë mënyrë ne mendojmë se do të duhet të qëndrojmë pranë klubit tonë, do duhet të japëm përkrahje futbollistëve të cilët janë sigurisht përfaqësuesit më të denjë të këtij vendbanimi. Këtë takim bashkoi kryetarin aktual Emir Zilbearin, kryetarin e nderit Bajar Iljazin, trenerin Hamdi Idrizin dhe normal edhe aktivistin Musa Musaj, të cilët premtuan se gjithmonë do të jenë në përkrahje të klubit që është një simbol i vërtet i rinisë në këtë vendbanim. Me përfundimin e pjesës së parë të kampionatit në ligën e tretë në grupin perëndim, klubi i futbollit Gradeci me 19 pikë totale u pozicionua e katërta pas Zajazit që ka 28 pikë, Kamjanit që ka 23 pikë dhe Brasos me 22 pikë. Gradeci nga 11 ndeshjet e zhvilluara ka të fituara 6 fitore, 1 barazim dhe 4 disfata me gola verash 29-22.